në sezonit veror, qytetarët e Himarës do duhet të zgjedhin të ditën e 4 gushtit kryetarin e ri të bashkisë të Himarës. Bashkia, e cila sigurisht në 14 muajt e fundit ka qenë arenë përplasjesh edhe mes politikës së Tiranës, e cila prej palëve me kandidatët e tyre do të përpiqen që të tregojnë forcën dhe influencën e tyre për të bindur banorët e zonës. Bangjel Tavo ka qenë emri pa diskutueshëm dhe kandidati fitues i propozuar nga Edi Rama dhe pas shumë dilemash dhe emrash të përfolur, Petro Gjikuria ishte kandidati i propozuar nga Bangjel Dule, i aprovuar edhe nga Aleati, Partia Demokratike. Është fund korriku, fillim gushti. Himara duhet të vëlonte nga turistët si çdo sezon veror, me vendasit që me syt janë nga ata që i gjenerojnë para, mjaftueshëm sa për pjesën tjetër të vitit. Është vap, nxeht. Zemra e qytetit zgjore, një nga më të preferuarat, është më e gjallëruar. Megjithatë, vetë ata që çdo ditë mbeten në pritje të turistëve, nuk janë shumë të kënaqur, as shumë optimist për këtë sezon veror. Si ka qenë sezoni këtë viti? Mund të themi këtë vit sezoni nuk ka qenë shumë i mbar, nuk ka qenë shumë i suksesshëm. Flasim vetëm për fundin e korrikut, pra fillim gushtin, apo që në nisje nuk ka qenë i tillë? Në fakt që në nisje ka qenë kështu. Mund të themi, mund të jetë rritja e çmimeve ose thjesht turistët kanë zgjedhur vendet e tjera, por që këtë vit sezoni nuk ka qenë shumë i mbarë. Mendoni që ndikon sadopak fakti që Himara shkon përsëri në zgjedhje, është përfshirë shumë politika në mes të sezonit turistik, mund ta ketë penalizuar? Jo, të them të drejtën, nuk e mendoj këtë sepse nuk e kanë përmendur. Gjithsesi, askush nuk mendon se zgjedhjet e 4 gushtit në kulm të sezonit veror ka ndikuar negativisht. Madje ata që merren me biznes as nuk e mendojnë fare këtë pjesë, sepse shfrytëzojnë ditët. Edhe një muaj i ka mbetur. Ti personalisht jeton Himar? Po, kam 10 vjet që jetoj këtu. Dhe do të votosh në 4 gusht? Ja, nuk votoj këtu. Ethet e fushatës, të paktën për ata që ditët e nxehta këtë verë kanë menduar t'i kalojnë në Himar, Çeparo, Borsh apo Dërmi, nuk i ndjejnë fare. Në qytet nuk ka postera elektoral. Bashkia vazhdon punën normalisht, si për të treguar se punonjësit nuk janë të përfshirë në fushatë. Fushata nuk e ndjejnë as ata që Himarën e kanë zgjedhur nga larg, nga shumë larg, si ky grup të rinj nga Australia që kanë dëgjuar kaq shumë për ato që vitet e fundit janë konsideruar si Maldivet e Europës, jugun e Shqipërisë. Jeni miq? We are from Australia. Jemi nga Australia, jemi të gjithë nga Australia. Pse zgjodhët Himarën? It's sort of become a popular destination. Është bërë një destinacion popullor, duhej të vinim. Kemi miq që kanë qenë këtu, e duan dhe na rekomanduan, erdhëm dhe dashurojmë. Po çmimet? Really good. Shumë të mira. Çfarë pëlqeni më shumë? Plazhet dhe pamja janë të mrekullueshme. Po njerëzit? Njerëzit janë më të mirët. Është hera juaj e parë këtu? Por nuk do të jetë e fundit. Do të kthehemi. Okay, do you know that we have... E dini që kemi zgjedhje këtë të diel? No, I didn't know. No, no. Jo, nuk e dim. Enjoy. Thank you. Nëse pyet banorët e Himarës për dy kandidatët në garë për bashkinë, zorse të përgjigjen. Pas kamerës tonë se zgjedhjet në gusht nuk kanë kuptim, por në vend që të merren me politik, zgjedhin hijen e pemëve për të pushuar,
apo edhe kafenet për gjatë shëtitores, që ditën janë të tembushura. Himariotët e kanë ende të freskët atë se çfarë ka ndodhur nga maji 2023 në këtë fillim gushtit 2024. Kanë qenë 14 muaj me lajme, denoncime, arrestime, zgjedhjesh të reja edhe për Parlamentin Evropian me kryetar në detyrë dhe ata të larguar. Alfred Beleri është pa diskutim emri më i përfolur mes banorëve të Himarës, por edhe politikës Tiranës. Për socialistët, ndoshta ai është një bezdisje që nga momenti kur u zgjodh eurodeputet, ndërsa për demokratët e gjithë historia e tij nga momenti i arrestimit para zgjedhjeve të 14 majit është kali i betejës drejt fitores edhe këtë 4 gusht, por kë do të zgjedhin himariotët? A do të arrijë opozita që të ruaj fitoren e 14 majit të 2023-shit me vetëm 19 vota që ndanin dy kandidatët apo socialistët do tregojnë edhe këtë herë që ashtu si edhe në zgjedhjet e shkuara, pas një skandali, do të arrinë të ringrihen e të fitojnë edhe më bindshëm? Vendasit presin që kryebashkiaku i tyre i ri ndryshon nga sa ndodhi në 14 muajt e fundit me historinë e Alfred Belerit, e më pas arrestimit të Jorgo Goros në detyrë edhe pas 14 majit, të mendoj për qytetin, nga gjelbërimi, taksat, e deri tek mbështetja e biznesit të vogël e të mesëm. Unë përshatë, jo, sa ndjek, po ndjek anën personale. Po plazh ke bërë? Plazh ke bërë? Sa torbë i kurikin, që tani kemi lek turizmin. Zgjedhjet i kemi pa leka. Kanë ndikuar zgjedhjet të turizëm? Ja, ja, nuk kanë ndikuar. Po deri tani mirë, në përgjithësi është mirë. Nuk diskutohet vështirësitë. Çfarë vështirësi? Po, të përgjithshmet, jo, disa problemi kryesor këtu është se janë disa reklama që i bën bregdetit, që jo është e shtrenjtë, jo nuk ka turista, ne mund të vini tani, në 12 ne hapim për pak, ose në mbrëmje ne kemi plot. Dhe unë personalisht, biznesi im është 10-15% më lartë se vitin e kaluar. Ky është realiteti. Nuk por ka patur abuzime me çmimet, siç është diskutuar ka gjatë? Edhe mund të ketë abuzime, se nuk diskutohet që të gjithë nuk janë njësoj, po se cili me abuzimet janë ata që shikojnë sot për sot, nuk shikojnë sot për nesër. Ky është një realiteti, po e përgjithshmja është mirë. Unë nga kryetari i ri bashkisë do të kërkoja të punoj dhe të shikoj ditë për ditë për çështjet më primare që kanë nevojë populli i Marrës. Në radhë të parë të respektohet qytetari i Marrës me çdo lloj mënyre, në të gjitha pozicionet dhe në të gjitha drejtimet, të funksionojë që ka bashki dhe ndikon, që nga pastërtia, që nga qetësia, që nga sistemimi, që nga aktivitetet shoqërore, sociale që i kanë munguar vate një kohë të gjatë bashkisë e Imarës dhe të respektojnë të gjitha normat dhe të gjitha rregullat që duhet për një qytetar dhe një që jeton në Imarë. Ndryshe nga dita, nata sjell pak më shumë gjallëri. Makina, trafik, drita, muzikë, siç i shkon për shtat një natë vere, të gjatë dhe në relaks, për ata që jugun e kanë menduar zgjedhjen e tyre edhe këtë vit. Himarën e lëm kështu, me zhurmës të huajve, plazhit, biznesit në pritje që të ketë më shumë punë në gusht, nga sapata në korrik, e me shezllonet që këtë vit nuk janë aq plot sa pritej.